Komendi i Ungjillit të Shënlukajt. Të nderuar miq Radios Ngjallje, sot do të nisim me komentin e kapitullit të parë të Ungjillit sipas Shënlukajt. Do lexojmë vargjet fillimisht dhe pastaj do të ndalemi në komentin e tyre. Së pari do të nisim me kapitullin e parë, vargjet 1 deri në 4. Dhe lexojmë. Pasi shumë vet u përpoqën të hartojnë një tregim për ato punë që janë vërtetuar plotësisht ndër ne, siç na i kanë lënë ata të cilët që në fillim i pan me sy dhe u bën shërbëtor të fjalës. Mu duk e udhës edhe mua, që u kam rënë prapa të gjithave që në fillim hol-hol, që t'i shkruaj me radhë, o fort i pushtetshëm Theofil, që të njohësh vërtetësinë e atyre fjalëve që mësove. Hyrja Ungjillit të Shënlukajt është disi e veçuar nga pjesa tjetër e shkrimeve, pasi shkruar në greqishten e lashtë në një formë shumë elegante dhe letrare. Kjo t'i e përshtypjen se meqense Shënlukaj donte që shënimet e tij të lexoheshin nga sa më shumë njerëz, e nis duke u përpjekur të shpalosë që në hyrje gjithë elegancën e tij nga ana letrare. Në këto vargje, ai u referohet shumë vetave, të cilët u përpoqën të hartojnë një tregim për ato punë që u vërtetuan plotësisht ndër ndjekësit e Isuit. Këto tregime janë padyshim të sakta, të bazuara në punën e atyre, të cilët që në fillim i pan me sy dhe u bën shërbëtor të fjalës dhe mesazhit që na lan, si traditë e shenjtë të kishës. Pavarësisht kësaj, synimi i veprës së Shënlukajt nuk mbetet pikërisht në këto shkrime. Se cilat shkrime përfshihen saktësisht në këtë pjesë të hyrjes është vështirë të thuhet. Këtu përfshihen patjetër edhe shkrimet e ungjillor Markut, të cilat Shënlukaj pati mundësinë të shikonte. Gjithashtu, edhe koleksionet të tjera historisht që qarkullonin në kish për Krishtin dhe paravolit e ti, të cilat aso kohe ishin për përdorim të brendshëm kishtar. Shënlukaj kërkonte diçka tjetër, përveç atyre që shkrueshin për të krishterët, që tashmë ishin të familiarizuar me historinë e Zotit Krisht. Kërkonte një dokumentim të plot të të gjithë historisë të ti, të mbledhur në një struktur të veçantë, duke përfshirë dhe paravolit dhe mrekullit e shumta në një mënyrë që t'ishte e pëlqyeshme për mikun e ti kureshtar, Theofilin. Theksohet veçanërisht dhe besueshmëria e Shënlukajt, i cili që nga fillimi i kishte ndjekur të gjitha hol-hol, duke u lumtuar gjithçka me imtësi, duke që ngështu i denjë t'ja përçon të këto me radhë Theofilit. Me radhë nënkupton jo një rend të rept kronologjik, pasi qëllon që dhe i shmanget kësaj të fundit, kur do të përmend ndonjë detaj. Duke u shprehur kështu, Shënlukaj do t'i siguroj lexuesit se nuk ka lënë pashkruar asnjë ngjarje të rëndësishme dhe as ka bërë asnjë ndryshim nga vetja. Përkundrazi, i dërgoi Theofilit një tregim të plot të të gjithë jetës toksore të Krishtit, duke e bërë të kuptueshëm çdo detaj të saj, në mënyrë që lexuesit të kenë mundësi të njohin vërtetësinë e fjalëve që mësoi. Theofili, i cili kishte dëgjuar fjalë për Krishtin dhe dishepujt e tij, pati mundësinë t'i njohë me të vërtetë përmes këtyre shkrimeve. Por kush ishte ky Theofil? Që në greqisht do të thotë i dashur i Zotit. Çfarë kishte mësuar për Perëndin, si katekumen që ishte? Mos ishte ndoshta qeveritari i provincës nga kishte priardhjen vetë Shënlukaj? Titulli fort i pushtetshëm përdorej për t'u adresuar qeveritarëve të provincave romake. Disa jetër të kishës janë të mendimit se Theofili nuk ishte bërë ende i krishter, thjesht kishte marrë disa njohuri për Krishtin. Patjetër, që kushdo katekumen që përgatitej për pagëzim e njihte mirë historinë e jetës toksore të Isuit. Dhe nëse do të kishte qenë i tillë, me siguri nuk do të nevojitej t'i dërgonin shkrime apologjitike mbi veprat e tij. Prandaj jetrit mendojnë se Theofili përkiste rangu të ngusht miqësor të Shënlukajt dhe zotronte një post të lartë, kishte dëgjuar shumë të flitej për këtë besimtari, si nga të krishterë, ashtu edhe nga pagan.
Prandaj, apostulli ja dedikon këtë vepër atij, duke shpresuar jo vetëm të marrë mbështetje prej tij në përhapjen e besimit, por edhe për t'ja u bërë atë të njohur paganëve. Dhe tani do të vazhdojmë me ardhjen në botë të Krishtit dhe të pararendësit të tij, që na tregohet nga kapitulli 1, vargu 5, deri në kapitullin 2, vargu 52. Shëllukaj gërsheton tregimin e lindjes së Zotit ton Isu Krisht dhe të Shën Joanit, pra të Joan Pagëzorit, në një mënyrë të tillë që as të mos e paraqesë Joanin si rival të Krishtit, dhe as si mësues të tij. Përkundrazi, Shën Joani ishte pararendës i Krishtit, gjë që dëshmohet qartë as i kur ëngjit lajmëruan për lindjen e tyre. Dhe gjatë vizitës që hylin si Amari, i bëri Shën Elisabetës, në të cilën Joani Foshnjë, që ishte ende në barkun e Elisabetës, kërceu me gëzim duke paranjohur Zotin Krisht brenda Maris. Këto ngjarje që përmendëm nuk shërbejnë thjesht si prelud për simfoninë që do të fillonte. Përkundrazi, përbëjnë pjesë themelore të saj. Ato janë zanafilla e ngjarjeve që do të pasonin. Si për Zaharian, ashtu edhe për Shën Marin, lajmërimi prej ëngjëllit erdhi papritur. Vetë Zoti ishte iniciatori të gjithave. Ishte ai që vendose se biri i tij dashur do të vinte në botë nga virgjëresha Mari, si Mesia i shumëpritur Izraelit. Ishte po ai që vendosi për lindjen e pararendësit nga Shën Elisabeta dhe Shën Zaharia. Le të ndalemi së pari tek lajmërimi për lindjen e Joanit brenda shenjtërores, me vargjet 5, 6 dhe 7 të kapitullit parë. Dhe lexojmë. Në ditët e Herodit, mbretit Judes ishte një prift me emrin Zaharia, prej rendit të Abijait. Edhe gruaja e tij ishte prej të bijave të Aronit, edhe emri i saj ishte Elisabeta. Edhe që të dy ishin të drejtë përpara Perëndisë, duke ecur pa tëmet në gjithë porositë dhe urdhërimet e Zotit. Edhe ata s'kishin fëmijë sepse Elisabeta ishte shterp. Edhe të dy ishin të shkuar në ditët e tyre. Zaharia dhe Elisabeta ishin shumë shprestar. Kjo përbën një pjesë rëndësishme të apologjisë së Shëllukajt, pasi thuhej nga të gjithë se nga prindër jo të drejtë përpara Zotit nuk mund të dilte një pasardhës i denjë. Pra, që tregoi se Joani ishte me të vërtet njëri i Perëndisë, nevojitej të thuhej se vinte nga prindër shprestar. Gjatë ditëve të zotërimit Herodit të Madh, mbretit të Judes, që qeverisi provincën romake të Judes nga vitet 40 deri në vitin 4 para Krishtit, Perëndia erdhi tek Zaharia dhe Elisabeta. Zaharia ishte kryeprift, ndërsa Elisabeta ishte prej bijave të Aronit, familjes priftërore. Nuk ishte domosdoshmëri që priftërinë të martoheshin vetëm me gra nga fisi Aronit. Megjithatë, kështu ishte më pëlqyeshme. Që të dy ishin të drejtë përpara Perëndisë, duke ecur pa tëmet në gjithë porositë dhe urdhërimet e Zotit. Nuk i zbatonin rregullat e ligjit thjesht në mënyrë sipërfaqësore, por me gjithë zemër. Megjithatë, nuk kishin fëmijë pasi Shën Elisabeta ishte beronjë. Gjë që aso kohë konsiderohej si mallkim nga Zoti për shkak mosbindje ndaj tij. Ishin të dy të shkuar në ditët e tyre, dhe lutjet e shumta që i kishin drejtuar Perëndis për t'u sjellë një fëmijë kishin mbetur pa përgjigje. Dhe vazhdojmë me vargjet 8 deri në 17. Edhe ndërsa ai ishte duke bërë punën e priftërisë përpara Perëndis, sipas radhës së shërbesës së tij priftërore, sipas zakonit të priftërisë, i ra shortit të hyjë në tempullin e Zotit e të Temianisë. Edhe gjithë turma e popullit ishte duke u lutur për jashtë në kohën e Temianisjes. Edhe ju shfaq atij një angjëll i Zotit, duke ndenjur në të djathtë të altarit të Temianit. Edhe Zaharia, kur e pa, u drodh dhe frikë ra mbi të. Po angjëlli tha: "Mos u frikëso, Zahari, sepse lutja jote u dëgjua, edhe gruaja jote Elisabeta do të linë djalë, edhe do ta quash emrin e tij Joan.
edhe ti do të kesh gëzim nga zëllim, edhe shumë njerës do të gëzohen për lindjen e ti, sepse do t'jeti math për para Perëndis, edhe vere pije dekse nuk do të pi, edhe me frym të shenjt do të mbushet që nga barku i sëmës. Edhe shumë nga të bitë e Izraelit ka për t'i kthyer në Zotin Perëndin e tyre. Edhe ai do të vi për para ti me frym e me fuqit Ilias, për të kthyer zemrat e etrëve mbi bitë, edhe të pabindurit në urtësinë të drejtve, për t'i bërgati Zotit një popull të përgatitur. Që në ditët e mbretit Solomon, familja priftërore Aronit ishte organizuar në 24 ndarje. Zaharia bënte pjesë në ndarjen e Abihut. Në atë kohë, në Izrael kishte rreth 18.000 priftërinj. Detyrat e shërbimit të cilve ishin të përcaktuara